Qendra Faktoje ka organizuar në Shkodër takimin ballafaques mbi mbajtjen e premtimeve nga pushteti vendor. Mbi bazën e projektit 40 premtime në 10 bashki janë në monitorim, disa prej bashkive të vendit mes të cilave dhe Shkodra. Sa i përket transparencës, Bashkia e Shkodrës vlerësohet pozitivisht, ndërsa për 4 premtime të verifikuara, cilësohen si pjesërisht të mbajtura, tha menaxherja e kësaj qendre, Ejmona Vogli. 40 premtime në 10 bashki, 4 kanë qënë për bashkinë e Shkodrës, të dhëna gjatë procesit të pjesëshëm zgjedhor të zhvilluar në mars. Dy nga premtimet rezultojnë të pambajtur dhe kryesisht janë të lidhura me investimet në bërdic për pjesën e përmbytjes, ndërkohë janë dy premtimet të cilët janë pjesërisht të mbajtur, janë cilësuar të tillë sepse janë në rrugën e mirë ose ka filluar procesi, po ende nuk janë përmbyllur si premtime, prandaj ne kemi etiketuar pjesërisht të mbajtur. Sa i përket detyrimit ligjor për ngritjen e Këshillit Vendor Rinor në funksion të fuqizimit të politikëbërjes vendore, Bashkia e Shkodrës është vënuar u theksua gjatë prezantimit të rezultateve të monitorimit. Përveç përfaqësuesve të bashkisë, të Këshillit Bashkiak dhe organizatave të ndryshme, në këtë takim ishin të pranishëm edhe përfaqësues të medias. Gjatë këtij takimi ka patur çndrime të ndryshme rreth premtimeve të bëra nga Bashkia, nivelit të realizimit të tyre, sa ato janë në interes të komunitetit e të tjerë.